Një katedrale që duhet të jetë vendi paqes shpirtërore dhe fizike, u kthye në arenë të përplasjeve të dhunshme mes besimtarve të kishave rivale ortodokse në qytetin Çerkasi në Ukrainën qendrore, pasi secili grup kërkon kontrollin e saj. Katedralja e Shën Mikaelit, e cila është caktuar si kishë garnizoni për forcat e armatosura të Ukrainës, ishte vendi ku po mbahej një liturgji, kur rreth 100 persona me uniforma kamuflazhi dhe me maska u futën me forcë në hapësirën e saj. Situata përshkallëzoi në dhunë, me pamjet filmike që përfunduan në rrjetet sociale, të cilat tregonin karrige të thyera në shpinën e njerëzve dhe një prift që rrihej me grushte. Tensionet mes katedrales së Shën Mikaelit pasojnë përpjekjet më të gjëra të Ukrainës për ta kufizuar ndikimin e kishës ortodokse ukrainase, e cila historikisht ka qenë e lidhur me kishën ortodokse ruse. Edhe pse shpalli pavarësinë nga Moska në vitin 2022, kisha ukrainase ende shihet me skepticizëm nga autoritetet ukrainase për shkak të dyshimeve se mban qëndrim pro-rus. Sipas Zoja Vovk, zëdhënëse policisë kombëtare në rajonin e Çerkasit, disa persona mbetën të plagosur pas përleshjeve në katedrale. Përfaqësuesit e kishës ukrainase kanë arritur të thyejnë deri dhe portën kryesore të saj dhe kanë hedhur gaz lotësjellës mes turmës së besimtarve të mbledhur aty. Përleshja përfundoi vetëm pas mbërritjes së policisë.